Sot është regjistruar viktima e 38 nga COVID-19, ajo është një 82 vjeçare. Ndërkohë që në të gjithë vendin janë të paktën 50 raste të reja me COVID-19 të shpërndara në 9 qytete të vendit. Alma Demira i raporton. 50 raste të reja pozitiv me COVID-19 kanë rezultuar gjatë 24 orëve të fundit në vendin tonë, nga të cilët 12 në Shkodër, 11 në Tiranë, 7 në Vlorë, 6 në Krujë, 5 në Korçë, 4 në Durrës, 2 në Pugë dhe Kurbin dhe 1 në Lushnjë. Por është rritur disi numri i pacientëve që janë duke marrë trajtim mjekësor në shërbimin infektiv. Aktualisht janë 53 pacientë që po trajtohen në këtë shërbim, nga të cilët 9 janë në terapi intensive, pra janë në gjendje më të rëndë shëndetësore, dhe 3 prej tyre janë me frymarrje të drejtuar. Dhe të gjitha këto duhet na shërbejnë si sinjal alarmi, në mënyrë që të respektojmë masat që na janë thënë. Nuk ka asgjë tjetër që na mban larg COVID-19-s përveç se maskës, dezinfektimit të shpeshtë të duarve dhe ruajtjes së distancës 1.5 metër nga njëri tjetri, deri në daljen e vaksinës, e cila mendohet se mund të jetë gati në fund të dhjetorit apo fillim të janarit, dhe derisa të mbrijë në vendin tonë, kjo është e diskutueshme. Gjatë 24 orëve të fundit janë shëruar 13 qytetarë, duke çuar numrin të shëruarve që nga fillimi i epidemisë në 1077. Aktualisht në shërbimin infektiv janë 53 pacientë të shtruar, 9 prej tyre janë në terapi intensive dhe 3 janë të intubuar. Sot numrin më të lartë të infektuarve nuk e mban më Tirana, por Shkodra me 12 raste të reja pozitive me COVID-19. Lidhemi në këto momente me kolegun Klodian Zhivani në Shkodër. Përshëndetje Klodian, çfarë dim për këto raste, a janë simptomatike? Përshëndetje Ardi, sot Shkodra mban numrin më të lartë të infektuarve brenda 24 orëve dhe si qark kemi plot 14 raste, më pak se sa dje, por është një shifër e lartë nga 33 testime të bëra gjatë ditës së djeshme. Sot në Shkodër kanë rezultuar 12 pozitiv, pjesa më e madhe i përkasin 2 fasenorive në këtë qytet, ku për këtë arsye është marrë edhe masa për të mbyllur përkohësisht ato pasi rastet kanë qenë të përsëritura, ndërsa punonjësit janë këshilluar që të qëndrojnë në shtëpi. Duhet thënë se edhe 3 pjesëtar të tjerë janë pjesë sistemi shëndetësor në Shkodër, është një infermiere në repartin e kirurgjisë, një mjek në Spitalin Renal të Shkodrës dhe bashkëshorët e tij, po mjeke, por në një qendër shëndetësore, duke bërë edhe më problematike situatën, sidomos në sistemin shëndetësor, ku kujtojmë se të infektuar tashmë ka dhe në poliklinikën e qytetit. Ndërkaq që 2 të infektuarit në Puk janë pjesë e kontaktit të përditshëm dhe familjar. Duhet thënë se gjatë gjithë kësaj periudhe në total në qarkun e Shkodrës kemi 232 persona të infektuar, nga të cilët 119 janë të shëruar, ndërkaq që fatkeqësisht 3 persona kanë ndërruar jetë. Gjatë kësaj periudhe duhet themi se 110 persona janë aktiv në të gjithë qarkun, pjesa më e madhe e tyre vijojnë të jenë asimptomatik, ndërkaq që për shkak të gjendjes së rënduar, 6 persona janë dërguar në spitalin Covid në Tiranë, atje ku po marrin ndihmë të specializuar nga mjekët. Mirë, Klodian Zhivanit, falenderoj për këtë raportim, për faktin se Shkodra është bërë një vatër e madhe e koronavirusit. Faleminderit. Me anë të një letre, drejtuesit e laboratorit shtetëror që analizon testet e COVID-19 kërkojnë ndihmë sepse kanë të pamundur që të përballojnë kërkesën në rritje për analiza. Ata duan angazhimin e laboratorëve të certifikuar jashtë institutit. Me fillimin e fluturimeve drejt Greqisë dhe Turqisë, apo së shpejti edhe drejt vendeve të Bashkimit Evropian, janë rritur kërkesat e qytetarëve të cilët kërkojnë të bëjnë testin e COVID-19 për efekt dokumentacioni, pasi ua kërkojnë në destinacionet ku ata duan të shkojnë. Ndërkohë që nga ana tjetër janë të shumt ata që duan ta bëjnë për të qenë të qetë, nëse kanë kaluar apo jo COVID-19, për shkak se mund të kenë pasur kontakt me një person të prekur më herët. Por ndonë se dikush e ka thjesht për të larguar stresin, pala tjetër e ka të domosdoshme një dokument të tillë. Burimet të Top Channel në Institutin e Shëndetit Publik thonë se ka çdo ditë qytetarë që vinë për këtë qëllim, por që nuk arrin ta marrin këtë dokument, pasi tamponi kryhet vetëm sipas gjurmimit epidemiologjik. Nga ana tjetër, laboratorët privat, të cilët e kanë mundësuar këtë analizë, nuk lejohet ta kryen, pasi në Shqipëri kjo analizë njihet vetëm nëse kryhet në laboratorin e Institutit të Shëndetit Publik. Ky ishte një vendim i hershëm i Ministrisë së Shëndetësisë në fillim të epidemisë, që analiza për COVID-19 nëpërmjet tamponit të kryhej vetëm në laboratorin e Institutit të Shëndetit Publik.
dhe analiza serologjike që kryhet nëpërmjet gjakut të kryhej vetëm në laboratorin e mikrobiologjisë në Qendrën Spitalore Universitare. Por kjo ka privuar të drejtën e shumë qytetarëve dhe nga ana tjetër ka krijuar probleme edhe në Institutin e Shëndetit Publik ku paraqiten çdo ditë qytetar. Top Channel ka siguruar një letër ku drejtoresha e Institutit të Shëndetit Publik, Albana Fico, i drejtohet Ministrisë së Shëndetësisë, duke i kërkuar të mundësohet kryerja e analizës ndaj Covid edhe në laborator jashtë Institutit të Shëndetit Publik, për shkak të ngarkesës që ka në institut. ISHP ka të pamundur realizimin e testit të gjerë, nisur nga kërkesat e shumta të ardhura në adresë të ISHP për kryerjen e testimit COVID-19 për efekt dokumentacioni apo udhëtimi jashtë vendit sugjerojmë. Testimi për COVID-19 të kryhet në laborator jashtë ISHP, të cilët të jenë të certifikuar nga Instituti i Shëndetit Publik. 8 biznese në Korçë janë gjobitur për shkak të mos respektimit të protokollit të sigurisë. Shtimi i rasteve të prekur nga COVID-19 ka rikthyer në terren grupe task force, të cilat kanë nisur aksionin e kontrolleve kryesisht në bare, restorante, por edhe në dyqane, ndërsa nuk kanë munguar as shkeljet e konstatuara, çka ka bërë që të vendosen gjoba ndaj bizneseve. Në zonat ku janë kryesisht të përqendruara baret dhe restorantet, mos respektimi i distancave mes tavolinave jashtë apo edhe prezenca e klientëve në ambientet e brendshme të lokaleve ka qenë shkelja kryesore e konstatuar, ndërsa kontrollet do të vazhdojnë në të gjithë qarkun. Në këtë qytet, sot numërohen 5 të infektuar. Në Kosovë dje u shënua një rekord i ri me 141 raste të reja dhe Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik rekomandon se duhet të mbyllen sektorët ku janë shfaqur këto raste. Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik e ka konsideruar shqetësues rritjen e numrit personave të infektuar me koronavirus në Kosovë. Të martën ky institucion regjistroi 141 raste të reja të infektimit me këtë virus brenda 24 orëve. Përmes një postimi në rrjetin social Facebook, ky institut ka bërë thirrje për zbatimin e rekomandimeve të tij, duke theksuar nevojën për mbajtjen e maskave dhe ruajtjen e distancës prej 2 metrash. Numrat e këtyre ditëve të fundit tregojnë shumë. Këta numra tregojnë për keqësim të situatës epidemiologjike me rrezikun e shkuarjes drejt humbjes së kontrollit, si dhe drejt mbingarkimit të institucioneve shëndetësore, është thënë në reagim. Ky institut shton se ka rekomanduar Ministrinë e Shëndetësisë që të mbyllen sektorët ku ka raste pozitive, pasi janë raportuar persona të infektuar në organizata publike dhe private. Mes të tjerash, ky institut ka kërkuar bizneseve dhe sektorit të gastronomisë që të veprojnë në përputhje me rekomandimet e IKSHPK-s, në mënyrë që të pamundësohet përhapja e koronavirusit. Ne po shkojmë drejt një normaliteti të ri. Ky normalitet i ri kërkon ndryshimin e sjelljes sonë për të ruajtur higjienën, për të mbajtur distancën, për të mbajtur maskën, thuhet mes të tjerash në reagimin e institutit. Sipas të dhënave, autoritetet në Kosovë kanë regjistruar 1756 raste të koronavirusit që nga fillimi i pandemisë. Prej tyre 968 janë shëruar, ndërsa 34 pacientë të tjerë kanë humbur jetën. Komisioni Parlamentari i Ekonomisë dhe Financave ja dërgoi kuvendit për i votim ligjin e kthyer nga presidenti për ndërtimin nga një kompani private të portit të Porto Romanos. Për këtë vendim reagoi presidenca, e cila thotë se Komisioni për Ekonominë dhe Financat nuk ka njoftuar institucionin e presidentit Republikës për të qenë prezent në shqyrtimin e dekreteve përmes përfaqësuesve të tij. Ky veprim i Komisionit Ekonomisë dhe Financave theksohet në reagim është i përsëritur, sidomos kur shqyrtohen dekrete për kthimin e ligjeve që denoncojnë antikushtetueshmërinë e tyre, cënimin e interesit publike kombëtar, si dhe cënimin e financave të shtetit me ligje speciale me efekt favorizues për një grup të caktuar individësh. Presidenca e quan këtë veprim si korrupsion legjislativ dhe i bën thirrje prokurorisë së posaçme antikorrupsion SPAK të nisë hetimet për të gjitha procedurat e propozimit dhe shqyrtimit të këtyre ligjeve, për të vënë përpara përgjegjësisë autorët të cilët përmes ligjit duan të përmbushin qëllimet e tyre favorizuese klienteliste. Edhe pse në vendin tonë nuk ka patur fatmirësisht akte terroriste, terrorizmi mbetet një shqetësim për inteligjencën dhe antiterrorin. Andi Bora. Terrorizmi vijon të mbetet shqetësim për inteligjencën dhe antiterrorin shqiptar edhe në planin lokal, pavarësisht se në vendin tonë nuk ka pasur akte të mirëfillta terroriste. Dy janë organizatat të cilat cënojnë sigurinë, Al-Qaeda dhe Shteti Islamik i njohur ndryshe si ISIS, por edhe Irani, për shkak sepse rajoni është i rrezikuar nëpërmjet propagandës, thirrjeve dhe nxitjeve të mbështetësve për akte terroriste.
Sipas shërbimit informativ të shtetit, terrorizmi mund të ketë edhe maskë diplomatike për grumbullime inteligjente e planifikim aktesh terrori. Për këtë arsye, në dhjetor të vitit 2018, vendi ynë dëboi ambasadorin iranian në Tiranë, Golam Hussein Mohammadnia dhe diplomatin e kësaj ambasade, Mustafa Rudaki. Ata dyshohen se ishin pjesë e rrjetit që do sulmonte ambasadën amerikane në Bagdad, por edhe për faktin që vendi ynë u bë pjesë e kërcënimeve të Ayatullahut, për shkak se streon rreth 3000 mujahedin antar të opozitës iraniane në mërkim. Ndërsa në vitin 2019, vendi ynë dëboi Mohamed Peymanemati, këshilltari i ambasadës iraniane në Tiranë, si dhe Seyed Ahmed Husseini Alast, atashe kulturor, për të cilët dyshoi se ishin në lidhje të drejtë për drejtë me i shefin suprem të trupave Quds, generalit Qasem Sulejmani, i vrarë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës në janar të këtij viti. Ndërkaq Alast ishte i angazhuar edhe në Fondacionin Kulturor Shirazi. Përdorimi i organizatave social-kulturore është një tjetër mburoj për aktivitete spionazhi, siç thon shërbimet inteligjente. Po në 2019, antiterrori shqiptar zbuloi dhe një celulë terroriste iraniane, e cila kishte parashikuar të ndërmerrte sulme terroriste në vendin ton gjatë ditës së festimit të Novruzit në Tiranë në vitin 2018 ndaj mujahedinëve. Në anën tjetër, ajo çfarë rrezikon Shqipërinë është fakti që siç thonë edhe shërbime sekrete, vendi ynë vijon të mbetet vend tranzit për kalimin e emigrantëve të palishëm që duan të shkojnë më pas drejt Europës, të cilët her pas here përdorin edhe dokumenta false. Rasti i parë i përdorimit të kësaj rruge për qëllime terroriste ishte i Resul Mislajev, një shtetas rus i cili kishte luftuar për krah ISIS-it dhe ishte shpallur në kërkim nga Interpoli për akte terroriste, por u ndalua në kufi në korrik të vitit 2018, ndërsa në shkurt të këtij viti ai u ekstradua sipas ligjit nga Shqipëria drejt Rusisë. Tomatet e Beratit eksportohen për sheikët në Dubai. Rudina Muça na njeh me fermerin që i grumbullon dhe i nis drejt Emirateve të Bashkuara Arabe. Të eksportosh domate dhe lule shtrydhe me avion drejt Dubait për shkak të cilësisë. Kjo është kontrata që një fermer nga Berati ka bërë së fundmi me sheikun, duke u shprehur se horizonte të reja po hapen drejt biznesit të tij. Resmi Hatia në vitin 2010 braktisi Greqinë së bashku me vëllezërit e tij për të investuar në Shqipëri. Ata hapën një pikë grumbullimi të frutave perimeve në rërës të Beratit, duke ju ardhur kështu në ndihmë edhe fermerëve të zonës që kultivojnë prodhime bujqësore. Resmi u thot se perimet e para që u eksportuan kishin si destinacion shtetet e Ballkanit, ndërsa sot domatet e Beratit i konsumon një nga vendet më të pasura të botës. Para një muaje kemi arrit të eksportojmë në Dubai, me kargo me avion nga Tirana. Kjo ka qenë ngarkesa që ka qenë eksperienca më e mirë për ne. Çfarë eksportove? Domate dhe lule shtrydhe. Kush e bëri porosin? Një sheik nga Dubai. Si ran kontakta i me domatën e Beratit? Nëpërmjet vllajt që kam në Greqi, se ne kemi disa që punojmë në Irak dhe në Siri. Në vitin 2015, familja Hatia kërkonte të zgjeronte biznesin, pasi dëgjoi thirrjen e Agjencisë së Zhvillimit Rural Bujqësor. Nga skema kombëtare mbështetëse, ai përfitoi 20 milion lekë të reja. Neve investuam këto lekë për të arritur kapacitetet e duhura për përballimin e tregut, që të përballonim tregun, sepse me këtë magazin që kishim më përpara nuk arrinim që të përballonim tregun. A ishte e nevojshme që një godinë e tillë të ndërtoheshe për biznesin tënd? Neve kemi arritur të rritemi, domethënë nga 2015 deri sot 70% të biznesit. Neve eksportojmë deri në 600-700 kamion, fruta, perime, diku te 13.000 tonë. Nëse je pranë një vendi ngjarjeje, nëse je pranë një aksidenti, nëse sheh abuzim pushteti ose personi që shkel ligjin, ti raporto në Top Channel. Mund të dërgoni imazhe me pamje filmike në Viber dhe WhatsApp në numrin e newsroomit ton 069 31 31 311. Ti raporton. Lajmi tani je ti. Autoriteti i mediave audiovizive paraqiti në kuvend raportin e punës një vjeçare, duke treguar se një nga detyrat kryesore ka qenë anti-pirateria në bashkëpunim edhe me policinë e shtetit. Autoriteti i medias audiovizive i paraqiti Komisionit Parlamentar të Medias raportin dhjetor për vitin 2019, ku një vend të veçantë i kushtohet piraterisë televizive. Në vitin 2019, AMA mori 8 ankesa për 12 subjekte, numër ky disa herë më i ulët krahasuar me 3 vitet e shkuara, përsa i përket piraterisë nga operatorët kablor. Këtë numër ankesash AMA e përkthen si një rënje të fenomenit të piraterisë televizive.
Ama vren një tjetër form të re të piraterisë televizive që po gjen përhapje nëpërmjet internetit, për të cilën në raportin vjetor thekson se kjo mbetet një sfidë e vazhdueshme që kërkon rritje të bashkëpunimit me institucionet e tjera. Luftën me piraterinë nëpërmjet IPTV, ama e ka vendosur si objektiv strategjik për 3 vitet e ardhshme. Pirateria përmes internetit është një sfidë e re për autoritetin, duke qenë se kjo lloj teknologjie e përdorur nga ISP është shumë e sofistikuar dhe kërkon investime në teknologji dhe në burime njerëzore të kualifikuara. Megjithatë, bashkëpunimi me institucionet të tjera si AKEP, policia e shtetit e tjerë, ka sjellë në bllokimin dhe sekuestrimin e 3 operatorëve ISP, si dhe vendosin e 2 masave administrative gjob me vlerë 5 milion lekë të reja. Në vitin e ardhshëm fal edhe memorandumit të bashkëpunimit që do të lidhet midis AMAS dhe AKEP, ky fenomen do të ketë një qasje tjetër, duke i dhënë një impuls të ri luftës kundër fenomenit të piraterisë televizive. Studentët shkuan sot në grup për dorëzuar në Ministrinë e Arsimit një peticion për të hequr tarifat e studimit për këtë vit akademik. Ata u përballën me policinë e cila nuk lejon më asnjë tubi. Aktivistët e lëvizjes për universitetin u paraqitën përpara Ministrisë së Arsimit për të dorëzuar peticionin me 8.000 nënshkrime, ku kërkojnë anulimin e tarifave të studimit për këtë vit akademik, por u përballën me policinë. Nuk lejohet asnjë lloj grumbullimi në kohë pandemie dhe duhet shpërndahen. Shpërndau, largo. Të lutem të shpërndau. Hajde. Largo kolegët, largo kolegët. Pas thirrjeve, një prej studentëve me këmbgulje arriti të hynte në ambientet e ministrisë. Si nuk ishte as pak korrekte, doli dikush aty, tha mund ma dorëzoni mua peticionin, dhe pyeta zotëri kush jeni ju, çfarë përfaqësoni, tha jam thjesht një punonjës i Ministrisë së Arsimit. I bëra me dije që në të peticion janë më shumë se 8.000 firma studentësh dhe i thash që kam përgjegjësi që t'i japim përgjigje shqetësimeve studentëve, sepse Ministria e Arsimit e ka bërë praktik pune që thjesht bën sikur asgjë nuk po ndodh. Peticioni i studentëve, nëse nuk bërin në duart e Ministrisë së Arsimit Besa Shahinit, është bërë i ditur pikërisht në muret e Ministrisë së Arsimit, ku janë arsyet në lidhje me anullimin e tarifës. Jemi 3 muaj pa punë, ne dhe prindërit. Mbi gjysmën e vitit akademik nuk kemi qenë në fakultete, mësimi online ka qenë i paplot dhe diskriminues, kemi tarifat më të larta në rajon dhe buxhetin më të ulët, dhe jemi lodhur duke paguar shtrenjtë për gjithçka. E shohim pagesën e këtyre tarifave akademike si gjëja më absurde për këtë vit shkollor, duke qenë se as nuk kemi ndjekur mësimin auditorët të shkollës, për rreth 3 muaj si ne studentë që punojmë, gjithashtu edhe prindrit tanë kanë mbetur pa punë. Rastësisht, përballë studentëve u gjet edhe zëvendës Ministri i Arsimit Olti Rumbullaku, por pyetjes së Top Channel për një reagim, ai u përgjigj me largim. A do i merrni parasysh kërkesat e studentëve? A u bë kërkesa? Për tarifat e studimit, çfarë do ndodh? Kërkesa, kaq, nuk ka nevojë të ndodhë asgjë. Megjithatë, studentët presin një zgjidhje sa më të shpejtë nga Ministria e Arsimit. Në të kundërt, ne do marrim aksionet tona edhe gjithçka mund të përfundojë edhe në protestat mëdha si ajo e dhjetorit. Për të tretën herë me radhë, shoqata e transportit publik protestoi ditën e sotme përpara Ministrisë Infrastrukturës dhe Energjisë, këtë herë duke shtuar dhe një pikë të 5 në kërkesat e tyre të bëra publike më herët. Ata kërkojnë edhe një pagë të 3 lufte me arsyetimin se janë i vetmi shërbim që vijon të qëndrojë mbyllur për shkak të pandemisë së Covid-19. Ndërkohë Turi, personazhi i famshëm i provimit maturës shtetërore, u përdor si simbol në këtë protestë. Në pankartat e tyre, protestuesit kishin shkruar Turi mos ik emigrant, bëu shofer autobusi, si dhe Turi kërkon transport publik. Shoqata e transportit publik paralemroi se në rast të mos plotësimit të këtyre kërkesave nga ana e qeverisë, ata do të vazhdojnë protestat edhe në ditët në vijim. Ndërkaq, ditën e sotme pati detensione mes tyre dhe policisë, pasi këta të fundit kërkuan që protestuesit të shpërndaheshin për faktin se nuk lejohen grumbullimet, në një kohë që edhe numrat e të prekurve kanë vijuar të rriten. Pa pasur të shoqëruar, uniformat blu arritën t'i shpërndanin protestuesit. Ndërkaq më herët, kjo shoqat ka kërkuar heqjen e aksizës dhe taksave për karburantin, uljen e TVSH-s, rimbursimin e kapacitetit munguar si pasojë e protokollit të sigurisë dhe rimbursimin e kategorive që përfitojnë shërbimin falas. Kryeministri Abdullah Hoti ka folur për takimin që do të zhvillohet në shtëpinë e bardhë. Ai thotë se ende nuk ka një tematik, por ka përjashtuar mundësinë e shkëmbimit të territorit.
Alberta Ashani. Kanë mbetur edhe 10 ditë deri në rifillimin e dialogut Kosovë-Serbi, por pala kosovare ende nuk është në dieni se cila është agenda e Washingtonit dhe temat që do të diskutohen. Kryeministri Abdullah Hoti në një diskutim me shoqërinë civile ka treguar se qëllimi i tyre në këtë takim të parë është diskutimi mbi parimet e dialogut, derisa ka mohuar se ky takim mund të prodhojë marrëveshje. Pra nuk ka agendë, nuk ka tema ende. Ajo që dihet është pozicioni i qeverisë së Republikës Kosovës, i cili është mirë kuptuar nga partnerët tanë ndërkombëtar. Besoj që duke pas parasysh kompleksitetin e çështjes, nuk është marrëveshje që mund të përmbyllet me një takim. Nëse brenda këtij takimi ne mund të merremi vesh për parimet e zhvillimit të dialogut, do ishte shumë mirë. Ai ka mohuar se do të diskutohet për shkëmbim territorësh, e këtë e kanë mbështetur edhe ambasadori i Zvicrës në Kosovë, Jan Hubert Lebet. Ndryshimi i kufive për gjatë linjave etnike nuk çon në zgjidhje, ndryshimi i kufive nuk ka funksionuar kurrë. Ne edhim që në Ballkan dhe Europë, kur jemi përpjekur të zgjidhim një problem duke lëvizur popullatën, nuk ka funksionuar sepse konflikti ka filluar përsëri. Pra nuk kemi ndonjë shembull të historisë moderne bashkëkohore, ku ndryshimi i territoreve ka mundësuar normalizimin dhe qëndrueshmërinë e marrëdhënieve mes shteteve. Në anën tjetër, Hoti tregoi se i ka premtuar emisarit amerikan daljen e procesit për antarësim në organizata ndërkombëtare vetëm deri më 27 qershor. Serbia është dakordu për të ndalu fushatën e çnjohjeve në prag të zgjedhjeve të cilat i kanë të dielën. Dhe ne jemi dakordu, unë jam dakordu në emër qeverisë Kosovës, që deri më 27 qershor aplikacionet nuk do të dorëzohen për antarësim në organizata ndërkombëtare. Po ju gjithashtu e dini më mirë se unë që çdo antarësim në organizata ndërkombëtare është i suksesshëm vetëm atëherë kur mbështetet plotësisht nga partnerët tanë. Pas takimit me shoqërinë civile, kryeministri Hoti të enjtën në ora 11 ka ftuar edhe partitë politike për diskutim para nisjes në Washington. Alberta Ashani, Top Channel, Prishtinë. Në fakt, më herët gjatë javës ka qenë veti dërguar i presidentit amerikan Donald Trump, Richard Grenell, i cili lajmëroi takimin që do të zhvillohet në Shtëpinë e Bardhë më 27 qershor. Shumë ekspert në fakt kanë thënë se Grenell është duke konkurruar pikërisht emisarin europian, atë të Bashkimit Evropian Miroslav Lajçak, në dialogun mes Kosovës dhe Serbisë. Në këto momente ne do të shkojmë në Berlin me korespondenten e Deutsche Welles Anila Shuka. Anila, të përshëndes, duke pasur parasysh edhe faktin që Grenell ka qenë ambasador i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Gjermani. Si i sheh Berlini këto lëvizje të Grenell? Përshëndetje Ardi, jo vetëm për shkak të faktit që Grenell ka qenë ambasador, po Gjermania tani do të marrë në kryesinë e radhës së Bashkimit Evropian dhe e shikon çështjen e Kosovës dhe dialogut në udhëheqjen e Bashkimit Evropian si një çështje të sajën, por unë do të thosha me një kujdes, me një gjuhë diplomatike. Deutsche Welle sapo i ashtroi këtë pyetje zëdhënësve të qeverisë gjermane në konferencën e rregullt për shtyp dhe përgjigjja që morëm ishte pra diplomatike, zëdhënësi i Ministrisë Jashtme Burger e quajti këtë nismë të Grenellit një impuls të ri që është për të përshëndetur. Ne i përshëndesim, tha ai, të gjitha aktivitetet që afrojnë Beogradin dhe Prishtinën dhe që janë të përshtatshme për të i dhënë një impuls të ri zgjidhjes së konfliktit. Pra, pa kritikuar Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ai kujtoi se edhe Gjermania, së bashku me partnerët, po bën përpjekje për zgjidhjen e konfliktit me Serbisë dhe Kosovës dhe në mënyrë të tërthotë bëri thirrje për bashkëpunim. Edhe në të kaluarën, kujtoi ai, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian ka arritur sukses vetëm kur kanë punuar së bashku. Pra, në qarqe diplomatike të Berlinit, edhe pse askush nuk e di se çfarë do të nënshkruhet në Washington, supozohet që marrëveshja të jetë sërish e tipit letter of intent, pra jo me karakter obligues ligjërisht dhe e fokusuar te ekonomia. Por evropianët nuk kanë asgjë kundër, pra që të bashkëpunojnë me zotin Grenell, përkundrazi e mirëpresin Ardi. Sigurisht, le të mbetemi pak edhe te Kosova. Sot Parlamenti Gjerman diskuton për këtë vend, shkas janë ushtarët gjerman dhe zgjatja e emisionit atje, por çfarë pritet flitet për Kosovën në përgjithësi në Parlamentin Gjerman? Cili është qëndrimi i ligjvënësve atje?
është e njëjta, po Ardi, është e njëjta procedurë, pas pak do filloj debati, ushtria gjermane është parlamentare dhe duhet marrë gjithmonë bekimin e parlamentit gjerman për angazhimet jashtë shtetit, këtu jene dhe Kosova. Debatohet 2 herë, debati i parë është zhvilluar në maj, kështu që ligjvëndësit i kanë shprehur ato deklaratat dhe qëndrimet e tyre ndaj çështjes së Kosovës. Ne kemi këtu 4 partitë e qendrës që janë definitivisht kundër ndarjes së Kosovës dhe kemi dhe 2 partitë dhe që janë edhe për zgjatjen e mandatit, kemi dhe 2 partitë ekstreme, e majta dhe e djathta alternative für Deutschland, të cilat në një farë mënyre do ta kundërshtojnë zgjatjen e mandatit. Anila Shuka, live nga Berlini, faleminderit për lidhjen e çdo të mërkure me Top Channel. Administrata e presidentit Amerikan Donald Trump o bënd pamundurën që të ndalohet botimi i librit të John Bolton. Ish këshilltari i presidentit për sigurinë kombëtare do t'rregojë për kohën që kaloi në shtëpinë e bardhë, derisa u detyrua të largohej prej andej. Departamenti Amerikan i Drejtësisë ka dorëzuar një padi penale duke kërkuar që të pengohet publikimi i librit të ri të ish këshilltarit për sigurinë kombëtare John Bolton, në të cilin ky i fundit tregon kohën e kaluar në shtëpinë e bardhë. Në padi është thënë se disa pjesë të librit përmbajnë informacione të klasifikuara që do të mund të shkaktonin dëme të pariparueshme në sigurinë kombëtare të SBA-s. Ky dokument është dorëzuar një ditë pasi presidenti amerikan Donald Trump tha se Bolton do të shkel ligjen në rast se publikon librin. Libri i Bolton, dhoma ku ka ndodhur kujtime nga shtëpia e bardhë, pritet të publikohet më 23 Qershor. Në padi ndërkohë thuhet se Bolton ka dështuar të dorëzojë librin për rishikim para publikimit, duke shkelur kështu marrëveshjet kur kanë nënshkruar kontratën e punësimit dhe aksesin në informacione shumë të klasifikuara. Grupi për të drejtat e njerëzit, Unioni Amerikan për Liri Civile, ka thënë se përpjekjet për të penguar librin e Boltonit do të dështojnë. Trump e shkarkoi John Bolton nga posti që mbante në shtator të vitit kaluar, pavarësisht se për 17 muaj i kishte dhënë akses të pashëmbullt në planet e përditshme të shtëpisë së bardhë. Shtëpia botuese Simon & Schuster e ka përshkruar përmbajtjen si libër që Donald Trump nuk dëshiron që publiku ta lexojë. Sipas një skripti të publikuar nga shtëpia botuese, Bolton e përshkruan administratën Trump si kaotike. I haven't seen it, but he knows and he was advised. 50 artistë janë bërë bashkë në një ekspozit për cilën do të na tregojë tani Jetona Koçibelli. Të gjitha shkollat e vizatimit në një tablo, të gjitha shkollat e vizatimit në një ekspozit. Ky është edhe misioni Vizart, që bën bashk 50 artistë të ndryshëm, mjeshtra të vizatimit shqiptar, që i përkasin shkollave të ndryshme, duke filluar që nga para luftrave e deri tek arti bashkohor, pavarësisht se ka të ndryshëm, ata qëndrojnë shumë kompakt në këtë ekspozit. Fillojmë nga shkolla lindjes, kryesisht ruse apo polake, ku shqiptarët kanë studiuar, apo në Çeki, dhe ajo e mirëfill shqiptare. Padyshim, lista është vërtet shumë pikante, duke filluar që nga Ibrahim Kodra, Ismail Lulani, Guri Madhi, Montaz Drami, më pas tek Gjikopulli, Kamberi, Sadik Spahia, Gazment Leka, Ardiani Sufi, Mikel Temo, Arben Bajo dhe gjithë brezi, si më thënë, i jonë i fundit me Ormir Lulanin edhe me Merita Selimin. Se kemi kërkuar të koleksionistët dhe të vetë autorët, kemi bërë që artistët të hapin, si më thënë, dosjet e tyre ndoshta dhe të dekadave më parë dhe të zgjedhin apo të kujtojnë vetveten, ngrihetim të nostalgjisë, të reminiscencës apo asaj arome që lë, si më thënë, e kaluara, dhe mendoj që është një ekspozit që pati impakt si asnjë ekspozit tjetër që ne kemi bërë. Në Vlorë, sportin e notit e praktikojnë në det, por sportistët e rinj kërkojnë të kthehet pishina profesionale. Noti është një disiplinë sportive që po preferohet gjithnjë më shumë nga të rinjtë e qytetit të Vlorës, shumë prej të cilëve duan ta kthejnë pasionin e tyre në karrierë profesioniste sportive. Por kushtet janë të tilla që ua vështirëson këtë objektiv këtyre të rinjve, teksa përballen me mungesën e një pishine publike, pasi ajo ekzistuese është krejtësisht e amortizuar dhe papërdorshme nga notarët, të cilët janë të detyruar të stërviten vetëm në det.
Sipas trajnerit të Notit, Tomordana ai është për të ardhur keq që të rinjt nuk i kanë kushtet për të stërvitur, për të bërë sportist profesionist. Pishinë do ishte gjëja më madhështore. Të paktën ne kishin të pagundëtuar në 85 pishinat dhe 90 ne kishin pishinën. Dhe aty dham rezultate shumë të larta. E kupton nëse do kishim tani një pishinë të mirëfillt, domosdoshmë do kishim dhënë rezultate. Po ne kemi ngel në mëshirë të fatit, do të vim këtu vetëm të mësojmë në fëmijëve për shëndetin, për edukimin e tyre. Po që të japin rezultate është shumë e vështirë. Pishina është pothuajse amortizuar. Natyrisht do të ishte shumë mirë neve të kishim një pishinë të përshtatshme me klorin, sepse neve në det kemi kushte jo të përshtatshme, pasi ka shumë dallgë, moti ndonjëherë nuk është i mirë dhe neve nuk mundemi të notojmë, rrezikojmë. Gjithashtu ka dhe gurje ku neve mund të përplasemi. Kemi disa vite që merremi me notë dhe kemi zhvilluar vetëm në det, po sigurisht do me thëmë për të bërë më përpara dhe për ta çuar vlorën aty ku e meriton, tamam djemtë e detit. Jo djem, po dhe vajzat, na duhet një pishinë për të marrë rezultate më të mira. Po, në fakt doni një pishinë se në pishinë është më ndryshe dhe të tërë jemi mësuar në pishinë. Në garat, ata që vemi në gara, duhet mësojmë në pishinë. Në qytetin e Vlorës është në funksionim një pishinë private, por që nuk mund të përdoret nga të rinjt për arsye financiare. Tashmë në këtë qytet, ata që dikur thyen rekorde në sportin e Notit, janë një kujtim i largët.